Cili mendoni që është kandidati më i denjë për të drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit, Ardian Muka, Arçile Goreja apo Iglicara? Kjo është një pyetje shumë e vështirë, e thjeshtë, por e vështirë, sepse unë janë dursak, dhe të tre emrat që përmenet janë dursak. Që është vërteta, Akile Goreja, sikur ka dhanë prova që ka pasion për qytetin e Durrësit. Unë, me të thanë të drejtën, nuk kam pas në i herë marrëdhëniet mira personale me Akile Gorejën, por them që është i përshtatshëm për qytetin, sepse qyteti do pasione, qyteti do të realizosh andrat e qytetarëve, dhe andrat e qytetarëve është trashëgimia, është arti, por do të kisha dëshirë që çdo kryetar që tishe në qytetin e Durrësit të menon të për artin dhe për trashëgiminë. Janë baza për të kujtu këtë qytet të lashtë që i kam bjetu shekujve. Unë merem me grafik dhe shëtis gjithë vendin, qytetet arkeologike, qytetet të bukura që janë zhduk, është Duk Butrindi, është Duk Apolonia, Bylish e tjerë, Durrësi ka rezistu, për ne Durrësi do një kryetar bashkije që ti rezistoj këti qyteti. Ardian Muka. Pse me ndoni për Ardian Muka? Ato e kam besim që bënë atë punë. Tani të flasim drejt dhe paturacka, drejt tani kemi vujtë përsa i përket bashkisë, ka 12 vjetë. Ne si komunitet të u kërkojmë i diqka më të mirë, dhe përkrasi më i mirë në këtë zonë për neve, para 12 vjetësh ka qenë vetëm Arçile Goreja. Dhe unë për vete, personalisht, unë mbështes Arçile Gorejën, pavarësisht bindjeve të mia ardiake, unë do të mbështes fuqishëm Arçile Gorejën. Dhe do të mbështes. Po bëj një para frezim ose një para thanit e saj. Unë mendoj që kryetari bashkisë do të jetë një administrator i qytetit të Durrësit. Do të thonë, banorët e qytetit të Durrësit, në përmjet votimit të tyre, natyrisht të lirë, të nërshëm, korekt, të pashitur votat të tyre, do t'i dorëzojnë qelsat dhe do t'i thonë që për 4 vjetë në administro, mi mbaj qytetin e Durrësit, si mbas vullnetit të banorve të qytetit Durrësit. Të mi mbaj në pastrim, të mi mbaj në regullimin e mangësive të janë, me një fjale të bëhet ashtu si duhet që jeta qytetarëve, jeta jonë tjetë mëse normale edhe e këzushme. Unë mendoj që Arçile Goreja vjedh nga një familje mirë, unë i kam njofë tjatit, një halin, ka qënë punëtor, i nërshëm, korekt, dy vlezër e ti, Aleksandri dhe Andrea, dhe ta ingjiniera dhe njërët, shumë të mirë, bile me Aleksandri Gorejën kam luajtur volleyball në vitet e rinis, po edhe Arçile Goreja dhe kjo ka luajtur volleyball, bile për menimin tim ka qenë me talent, për të ushtruar sportin e volleyballit, po për arsye të vazhdimit shkollës, ose që a i di më mirë këto, a nuk e vazhdoj edhe aq shumë. Arçile Goreja ka qenë edhe më përpara kryetari bashkisë të Durrësit, dhe ka qenë dorë e fort në administrimin dhe mirëmbajtjen e qytetit, pra e ka një eksperiencë nga e kaluara, natyrisht edhe këto vite i kanë dhënë mësime në të punë që ka krye i, ka fitua dhe më tepër eksperiencë, ka fitua dhe më tepër përkushtim me qytetit të Durrësit, dhe mendoj që është një figurë e mirë. Iglicara. Pse mendoni për Iglin? Po nuk mendojmë kotë, po është person që për mu ka më shumë besim. Është njëri që mendoj që e justifikon. Goreja. Pse? Se ai bon për popullin. Ose lëshim për popullin. Ai që bon për popullin është të në hasë me i lëshim. Që të tre kandidatët janë shumë të mirë, por duke pas parësysh që Zoti Arçile ka dhënë prova për bashkinë, qoftë si kryetar bashkije, qoftë si drejtori postës, ku postën e rinovoj nga që ishë një shkatorrim total një saj nërmarje, them që
Arkideja është më e përshtatshme nga ato tre kandidatë që më propozuat. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm, më i denjë për drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit nga tre emrat e përmendur nga Partia Demokratike? Ardian Muka, Arshile Goreja apo Iglit Cara? Tani sipasaj ne duam njëri që na të përshtatet i popullit dhe të na bëj punën. Tani me sa shikoj unë Arshile Goreja është njëri i denjë për drejtuar bashkinë e Durrësit dhe inshallah e martë dhe na bëft punë në zonën tonë të Kënetës.